Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në televizionin publik të Kosovës. Takimi i pari i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić përfundoi me tensione mes paleve, por megjithatë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian Borrell e Lajçak thanë se ky takim ishte i rëndësishëm. Kurti tha se duhet që bisedimet të përfundojnë me njohje të ndërsjellë, ndërkaq Vučić takimin e ka konsideruar të vështirë. Palët janë pajtuar që takimi tjetër të mbahet në mesin e muajit korrik, derisa nuk janë pajtuar për agjendën e dialogut. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rënë dakord në samitin e Bruxelles se do të intensifikojnë bashkëpunimin për çështje të shumta globale, përfshir angazhimin e përbashkët në Ballkanin Perëndimor, i cili përfshin dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Në një deklaratë të përbashkët thuhet se qëllimi i samitit ishte rinovimi i partneritetit transatlantik dhe vendosja një agjende të përbashkët transatlantike për epokën post-pandemike. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glaukon Jufsa, ka kërkuar nga institucionet e vendit që të verifikojnë kujdesshëm marrëveshjet e arritura deri më tani në kuadër të procesit të dialogut me Serbinë. Në tryezën e organizuar nga KDI u kërkua më shumë transparencë për ecurinë e dialogut Kosovë-Serbi. E kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, e ka quajtur të dështuar takimin e kryeministrit Kurti me presidentin e Serbisë Vučić. Haradina i ka shprehur habin sepse njohja e Kosovës nuk është prioritet i kryeministrit Kurti. Ai thon se njohja reciproke është i vetmi rezultat që i duhet Kosovës nga ky dialog, e cila nënkupton edhe paqen, edhe statutin më të avancuar ekonomik, por edhe hap shtigje për zbulimin e të vërtetës për të pagjeturit. Zgjedhjet lokale në Kosovë do të mbahen me 17 tetor, kështu ka vendosur presidenti Avjosa Osmani. Në njoftimin e presidencës, thuhet se ky vendim është marrë pas konsultimit me subjektet politike me 2 qershor 2021 dhe në mbështetje të ligjit për zgjedhjet lokale në Republikën e Kosovës. Presidenti Osmani ka uzuar KQZ-n që t'i ndërmarrë të gjitha veprimet të nevojshme për organizimin dhe bajtjen e zgjedhjeve lokale. Vendimi i presidentës erdhi një ditë pasi ajo e shkarkoi nga detyra kryetaren e KQZ-s Valdete Daka. Presidentja Avjosa Osmani, në përmjet një letre drejtuar përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, e ka njoftuar për vazhdimin e mandatit të EULEX-it edhe për një vit. Në letrën e saj, presidentja Osmani ka njoftuar se EULEX-i do të jetë me mandat teknik, pa fuqi ekzekutive dhe i bazuar vetëm në monitorim, mentorim dhe këshillim bazuar në letër këmbimin e vitit 2018 dhe kërkesave të paraqitura nga presidentja Osmani në letrën e dërguar me 14 qershor. I njëjti mandat mund të vazhdohet edhe për një vit tjetër në rast të vlerësimit pozitiv të punës së këtij misioni nga presidentja e Republikës së Kosovës, thuhet në këtë letër. Të martën në Kosovë ka nisur vaksinimi masiv i popullsisë. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se institucionet shëndetësore janë përgatitur për këtë fazë derisa në fund të muajit pritet të vaksinohen deri në 320.000 qytetar. Prioritet për këtë fazë, sipas Vitis, kanë mësimdhënësit dhe forcat e sigurisë që lidhen direkt me menaxhimin e pandemisë. Ndërkaq në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është regjistruar asnjë viktim nga COVID-19, derisa janë raportuar edhe 12 raste të reja të infektuara. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për informacionet më të reja të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.